Mirëmëngjes edhe njëherë për gjithë juve që keni filluar ditën me neve, po ta kemi këtu me pjesën e dytë të emisionit për zhvilluar edhe bisedën e radhës. Ju paralajmërova pak më herët se sot do të flasim për problemet me alergji në kohë të pandemisë. Me neve në një linjë të drejtë për drejtë është doktoresh Bardha Selmana i Bislimi, alergologe. Doktoresh, mirëmëngjes për ty. Mirëmëngjes. Po dukesh mirë, uroj t'jeni mirë, ju dhe gjithë familia juaj, edhe për faktin se e dim që gjatë gjithë kohës punoni jeni në kontakt me shumë njerëz në klinike, kështu me radhë, por më thoni fillimisht se keni kaluar, se keni menaxhuar këto kohë të pandemisë. Po si gjithë të tjerët, për neve pak mjetët e kemi pak sa ma ndryshe, për arse se është doshtë të jemi të kyqër në sistemin e punës, me gjithat me orar të reduktuar, mi po neve asë një herë nuk jemi shmangur nga obligime tona. Falë Zotit, gjithë gjithë dheri më tani ka shku si është mësë miri, duke menduar në atë se kemi mujtë me pasë pasoja edhe më të mdhaja. E fatë mirësish këto... Fatë mirësisht të periudhje e kemi menaxhuar kohë gjatë mirë edhe për faktin se kjo java na bërit jemi pak sa më komod karshi kësaj situate me vetë ramjen drastik të numrit të infektuarve me COVID, një kohë kur pandemia e koronavirusit është duke rënë, po thuaj se në shumë vendet të Europës edhe tek ne, por fillon një sezon tjetër i cili është pashtu problematik, alergjit e pranverës për shumë persona fatkeqësisht që atakohen me sëmundit të ndryshme të alergjisë. Me vetë faktin se alergjit mund ndikojnë në sistemin ton të frimuarit, sa do të thotë se personat cilat janë të prekur me sëmundjet e ndryshme të alergjit se kanë më të lehtë të infektohen nga virusi, apo mund tjetë e kundrëta? Me që se jemi në pikun, më në pikun të sezonës e polinozave, apo të sezonës e polenëve, do të thotë ku e përfshim periudhën e maj deri në fillim të korikut, janë zhvillimi, do të thotë lulëzimi i barishtëve, ku ne e konsiderojmë si pik të sezonës. Atëherë në këtë fazë e din të gjithë pacientat të cilët janë më të diagnostikuar me polen, me problemet e smundjeve të alergjike, do të thotë me polinoza, një farë forme ne i edukojmë ata për arsye se një pjesë e menaxhimit të smundjes është edhe faza e parë është edukimi i pacientave. Kështu që në këtë fazë, nuk ka vend për panik të pacientat të cilët janë të atakuar me alergjit të sezonale. Por ashtu se në një ata e din se kjo jënë probleme sezonale të cilët i atakojnë në gjdo vit. E dyta, që është shumë e rëndësi, vetë izolimi një farë forme, përveç që të mbronë nga infekcioni me COVID, të mbronë nga infekcioni me virusin, atëherë këta janë të mbrojtur dy fesh, për ashtu se nuk kanë kontakt me polene, sa ma shumë qëndrimi që të jetë mbrenda, në fazën e rrymimit të poleneve gjatë ditës, dhe më thonë që shpëndohen për mes të orit, aq është më mirë për këta pacienta. Në anën tjetër, sa i përket rrezik shmëris, ne e vej gjithmonë ju cekim pacientave tonë, për shkak se kanë tendencë, dikon me ndohet në si pas studimeve 6-7 herë, më të madhe të infektohen nga smundjet respiratore se sa pacientat të cilët nuk kanë alergji. Kështu që një ndër faktor të kryesor është prevenca, të më thonë, sa më të e për që të shmangën, të shmangën kontaktit të daljes jashtë, aq ma mirë do të kalojnë këtë sezon. Ata më tani veç janë të vetishme për këtë gjendje. Në anën tjetër, duhet të kenë kujdes për arsye se pacientat të cilët kanë alergji, themi se janë më shumë të rrezikuar se sa ata të tjerët të cilët nuk kanë alergji. Vetë natyra e smundjes e bën një teren më të favorshëm ndaj këtyre pacientave për arsye se gjithmonë organizmi i tyre, i përfshin mukozat, janë të atakuara nga alergjenët dhe gjithë gjithë, kur nuk është në vendin e dhe, dështëm apo së dështëm, kemi në edema, si qëmë apo ajtë të mukozave, dhe është një teren shumë i favorshëm për mbi vendosjen e infekcioneve sekundare, në qoftë atyre bakteriale apo virale. Mirë, por me qemi në sezon pandemije, të themi, fatmirësisht, pishifët fundin për shofim në këto dit, po me gjithat nuk duhet të neglizhojmë këtë situatë. Të jenë të vëmëshëm, mësë i apim vetës një komoditet shumë të matë,
vazhdohet me masat të kujdesit, sidomos për ta të cilët kanë alergji, ju sugjeroj që t'jem të vëmbëndshëm edhe në ditët në vazhdim, për arsye se ne vetëm jemi në pikun e madh të sezonës e poleneve. Pikun e hershëm e kaluam, fatmirësisht ata të cilët janë në drujtë të lartë, e kanë kaluar në karantinë dhe besoj se nuk kanë pas të lashe, duke marë parasysh edhe numri i pacientave të cilët janë lëngruar në klinik, ka qenë një numër mjaft i reduktuar në krahasim me vitet e kaluar. Doktoresh, vetë simptomat do të quaj ashtu janë të ngjashme me virusin, me teshtitje, kruarje të synve, entje, kruarje të hundve, kështu më radhë. Si mund të bëjnë dalimin individet të cilët veç ndoshta për herë të parë mund të verifikohen si janë prekur nga ndonjë sëmundje alergjike, e mos mendojnë se kanë diçka të bëjnë me virusin, sepse është një dilemë dhe shqetësim besoj në këtë drejtje. Unë e cekave më herët, pacientat të cilët më veç e din që janë alergji në polenin, ata i din simptomet e veta, me problem të ceket, një lëtim i syve, teshtime, skuqje, vjedhje hundve, kolitje, në disa raste kemi edhe me frymëzonje që është manifestohet në rastet ekstreme, faza terminale edhe me astëm bronkiale, dhe sot me natyrë alergjike, atëherë nuk ka vend për shqetësim, për arsye se çdo infekcion shkon edhe me formë tjetër më të rëndë që shoqërohet me temperaturë, ndërsa te alergjit asnjëherë nuk kemi temperaturë, përveç nëse kemi mbivendosje të ndonjë infekcioni. Dallimi, do më thonë, hynë edhe si diagnozë diferenciale, do të thotë, në mes të Covidit edhe të reakcioneve, simptomeve alergjike, në ato format e leta, mirë po në format më të rënda, kur kemi manifestim të temperaturës, mbi 39, kolitje e fat, dhe më thonë, nuk duhet të neglizhohet dhe të lajmërohet në institucionet tona për pasi, për të verifikuar, është në pyetje se çdo njeri ka të drejtë jo, me pas vetëm një patologji, po edhe mbi vendosin në infekcion apo në ndonjë sëmundje tjetër. Kështu që mos neglizhohet, do të thotë një kolë e fat, dhimbje fytit dhe temperatura, mos neglizhohen. Po, doktoresh, me që ju kemi këtu, po shfrytëzojmë rastin pak sa të flasim për disa detaje kryesore sa i përket alergjive. Janë disa faktorë që ndikojnë në shfaqjen e sëmundjeve të ndryshme alergjike? Janë, do më thonë, kemi ne përbas fenotipet edhe genotipin. Do më thonë, faktori kryesor është genetika, bartët prej prezit në prez, dikun mendohet në deri në 7 gjenerata, kemi bartjen e poleneve, apo smundjeve të tjera allergjike, qoftë edhe tjunit shpis, apo bleta, apo grejza. Do më thonë, ekziston gjeni për kratë si cili bartët në dërë gjenerata, për të shfaqen reakcioni allergjikë. Mirë për një faktor të kryeso, ndër shkoqet i rajon edhe faktor të jashtëm. Do më thënë, ndroja globale, zhvillimi industrializmit, të gjithë, ndotja ambientit, të gjitha këto e favorizojnë, do më thënë, rritjen apo shtimin e numrit të poleneve, ku hyën tajmë, si pas statistikave të reja, në top 10-shën me smundjet kardiovaskulare, cilësone dhe smundjet alergjike, se kemi një numër drastik në gjithë globe, për duke i përshvi gjitha këto ndryshimet globale të cilat të ndodhe. Këtë periudën e fundit, a ka shtim të numrit të pacientive me alergji tek në Kosovë, si është situata? Duke marë parasysh, dhe vitet e kalura, ndërsa në këtë vetë nuk kemi mujtë me pas një statistikë reale për arsye se vetë gjendja e pandemis e stopoj, të më thonë, kontakti me pacienta si një numër i madhë, vetëm ata të cilët kanë probleme të mëdha, dhe thotë që pasën me frymëzonje, dhe thotë ka një klinik më të rëndë frekventojnë në institucionet tona shëndetësore, ndërsa datë të tjerë të vetëm të cilët më tashmë e din që kanë alergji, me ato po mundohen të amenagjojnë prej shpis me kontaktet me Viber, me pacienta, ju shënohet terapia për arsye se mos të kontaktit, mos të frekventimit në objektet shëndetsore për shkak të shmangjes të virusit. Sa i përket numri, do të në gjdo vit kemi një rritje të numri të pacientve. Përveç si në këtë vit nuk mund të japim statistikat të sakta. Deri në fundin e
shkurtit kemi pas mjaft luks të madh të pacientave, vetë të cilët ka fillu sezona hershme për arsye se dimri nuk ishte i fuqishëm, kështu që ka qenë një fazë, a thojmë një fillim i pikut i shumë i hershëm në atë periudhë kohore. Edhe sa do të mund tjetë kohë e pa përshtatshme sezonale për pacientët të cilët janë të atakuar me sëmundjet alergjisë? Deri me fund të qëshorit. Do me thonë është piku, është fillimi, më tash jemi në fillim të pikut, do me thonë është sezona, është kulminacioni, deri në fund të qëshorit duhet të kenë kujdes. E din pacientat më tonë, e din se si të mbrohen, do me thonë në këto rrethana, do thotë kur e din të cilët kanë alergji, po njëjtë në kohë të kenë kujdes edhe nga kontaktet edhe shmanges në turma, me njerës. Ne ashtu kështu ju sugjerojmë, edhe pa qenë gjendje pandemie, pacientët e cilët kanë alergji, mos kenë kontakte me njerës të smut, me njerës, kur kemi frekuencë, do me thonë, shtim të numrit të rasteve me gripe sezonale, do me thonë, gjatë tër vitit të cilët na balafaqohemi me viruset të ndryshme, apo me infekcione respiratore, edhe ato bakteriale të cilat manifeston, jo vetëm në pranverë, po edhe në stinët e vjeshtës e të dimrit. Se vazhdimisht janë të atakum këta pacienta. Imunoterapia specifike apo vaksinimi është mjekimi domosdoshëm, doktoresh, për pacientet me alergji në polen. Si po funksionon kjo faze vaksinimit gjatë kësaj periudhe të pandemisë? Gjatë kësaj faze të pandemisë, pacientat të cilët janë, do me thonë, bëhet desensibilizimi me ta, po thuj se janë veç në fazën për disa prej tyre veç, ata të cilët kanë fillu me vonesë, janë në përfundim, se rrasu se kjo terapi është sezonale, fillon prej nëntorit dhe përfundon në shkurt. Kështu që fatmirësisht, para fazës të shpalljes e pandemisë, një numër i madhe tyre kanë përfundu ciklit, do me thonë, marjen e vakcinave. Përveç atyre të cilët janë me doza mbajse në sezon, do me thonë, në plurin shtëpjak që jënë gjdo mujë mirën, ato jënë vjetore. Edhe këto jënë vjetore, mirë po është trajtimi sezonal është. Ndërkaq terapia tjetër të cilët duhet të marim pacientet gjatë kësaj kohë kur kanë alergjinë, polen, plurë, shpis, lullë, e kështu me ratë? Gjatë kësaj periude, e duhet të ndërlidhemi edhe me situatën e cina në imponant, dhe me thonë, gjithmonë unë për vete kam pas shumë kujdes të pacientet të cilët i kam me alergji, të mos të ordinoj marjen e kortikoideve në qoftë ato sistemike apo ato nazale, do me thonë për mes fundës dhe sprejt të cilët i përme, për arsye se një është pik me dyteja, është një teren shumë i favorshëm për mbi vendosjen e virusit, po tani që dim që jemi në fazën akoma të shpallur të pandemis, duhet të kemi kujdes. Si pas studimeve amerikane, do thëtë është marrë një qëndrim që mos të përdorën, do thëtë, në këtë fazë, pare kortikoidet me veprim lokal në këtë periudhë. Përveç në ato rastet të rënda, të cilët duhet të shëqrot edhe me zgjerus të mëshkrime me bronkodilat ato, të asma bronkialit, po edhe aty të kemi shumë kujdes. Të miret një anamneze, mirë fillt epidemiologike, të shifrët a ka post kontaktin familje me dikën që është me, i atakum të thot me virusin edhe të jetë një ordinimi terapis pak sa më ndryshe për dalim në vitet e kaluara. Do të thotë sa ata duhet jenë kujdeshëm të përfilin qartë rekomandimet e juaja. Si do të bëhet trajtimi këtyre pacientet të cilët veç anashkalojnë këto terapit të cilat ju përmendet se nuk është asë sezoni favorshëm, asë shtereni favorshëm për të aplikuar tani në këtë fazë pandemie? Po ne do të filloj me format më të leta edhe shohim në bas të klinikës e si rezultat. Po një ndër format kryesore të cilët kishim me të kalu këtë fazë është edukimi i vetë pacientave. Do me thonë, më smirti ata e menagjojnë vetën, sa më pak që të dalin në natyrë gjatë kësaj periude, si do mos në intervalin kohor në mes ditë prej 12 e dhere në 4, ku kemi rrimim për qëqishëm, edhe shpërndarjen e polenive, atëherë duhet të kemë kujtes gjatë kësaj periude. Një i të nko, të me thonë, si që shumë popullin një ullë dhe dikun, janë të mbrojtur edhe nga ndonjë infekcion e imunshëm,
që mund të jetë në rast të ashtë jemi në, në ramje të sezon, dhe me thonë të fazës së pandemis, mirë po nuk duhet të nekti shumë. Jemi të vendvend shumë akoma. Më si japim një komoditet, një relax vetës, më ndej gjdo gjë që shkoj për mrekulli, më zvidi të eskalimi i situatës. Dhe me thonë, krejtë më barët edhe një përveç që punës të mjekve të cilë të bojmë, një hapin e parë e luan populatë. Po. Doktoresh, unë falenderoj për krejt këto informacione që na sole sot. Shpresoj që punat ju shkojë mirë dhe mbar, suksese dhe shëndet për juve. Faleminderit. Faleminderit për ftesën. Shpresoj të shihem me tjera. Po, në studio. Me që ka pas edhe pyetje, por në pamundësi për t'i inkuadruar dhe telefonuesit, sepse di që janë shumë kurioz të marrin informacione shtesë nga ju, sidomos ata të cilët kanë probleme të tilla. Faleminderit shumë.